Ndërkohë do t'i lexoj emrat e kandidatëve të listës, siç janë në vijim. Bartësi i listës, Agron Arifi, dentist kirurg oral. Elmedina Abdullahi, etnologe. Agon Mehmeti, hulumtues në shkencat kompjuterike. Merita Maksuti, arkitekte. Vullnet Neziri, muzicient. Varis Aziri, elektroinxhinier. Zulkarni Jusufi, afarist. Gadni Mehmeti, dizajner grafik. Vjollca Maksuti dhe Ajsun Qazimi, studente. Taulant Salihi, dizajner grafik dhe ligjërues universitar, Hana Musai, ekonomiste, Shqipron Osmani, menaxher marketingu, Ahmet Abdullahi, programer, Nuran Mehmeti, mësuese, Nora Sulejmani, politologe, Orhan Hajdari, arkitekt, Njomza Mehmeti, studente, Erkan Zeqiri, inxhinier i IT-së, Diana Zeqiri, rrobaqepëse, Edon Hajruli, inxhinier i elektroteknikës dhe telekomunikacionit, Mentar Mahmuti, hulumtues i inteligjencës artificiale, Kosovari, Kosovare Sahaçia Emini, inxhiniere e sigurimit të cilësisë, Ramie Zulbeari, agjente sigurimesh, Nader Murseli, alpinist dhe guidë profesionale, Amra Osmani, nxënëse, Arbnor Tefiki, programer, Nezafet Idrizi, teknologe, Agon Idrizi, inxhinier i IT-së, Taibe Kasa, biologe dhe kimiste dhe Mislim Hasipi, mësues.